Ti jesh Electronic Beats, është fan, super fan. Njihemi me Fan Zone në party të Clarena Premium Club. 13 vjetor me Michael Tsausopoulos. Çfarë është Fan Zone? Ja, në party të dhuron pije falas. Por më vonë, shumë surprize të tjera. Gëzuar, qihemi aty. Këta jemi ne. Kjo është zona jon. Surprizat sapo kanë filluar. Miksim 100% natural i kosit të freskët dhe frutave, prodhuar me shumë dashuri nga Zepa Natural. I shijshëm dhe i shëndetshëm për familjen tuaj. Yoko Fruit, shija që duam. Ne ishte një herë viti i ri dhe festa ndihej kudo. Të thashë do blej tapet për vitri. Se? Sepse është i vjetër. Po jasminën se çfarë do t'i blesh? Skali, ose tapetin ose dhuratën. Shko në Pierre Cardin Home. Ka super oferta tani për vitri. Blej një tapet cilësor dhe përfito 50% të vlerës dhuratë. Blej diçka edhe për jasminën. 8 vite Pierre Cardin Home me 50% dhuratë për çdo produkt që blini, nga 10 dhjetori deri në 5 janar. Ku gjete lekët për gjithë këto gjëra? Mos u shqetëso, se mendoj unë për ato. Pierre Cardin Home. Digitalizimi i transmetimeve televizive është bërë realitet në disa zonat e Shqipërisë dhe përfitimet janë të dukshme për qytetarët. Së shpejti në të gjitha zonat e mbetura, procesi do të hyjë në fazën finale. Për të parë transmetimet digitale në këto zona, të gjithë qytetarët duhet pajisen me dekoder të tipit DVB-T2 ose me televizor të viteve të fundit që merr sinjale digitale. Për çdo pyetje, na kontaktoni në këta numra telefoni. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Fiksim shoq, ai qohet në mes të natës, por edhe çmëk gjithë lagjën. Më falni. Po. Na falni se ndoshta ju shqetësuam pak. Po. Kjo muzika burrat. Sa për burra mos u shqetësoni. Është diçka normale para fillimit të sezonit. Sezonit? Jo ato që më dëni ju. Fillimi i sezonit të ri të eventit më të madh futbollistik evropian, UEFA Champions League. Nxitoni të përfitoni nga oferta. Për çdo abonim 12 mujor, përfitoni aparatin toksor High Definition DVB-T2 dhurat. UEFA Champions League e përfshirë. Të gjithë klientët përveç kanaleve Tring me aparatin High Definition DVB-T2 mund të shohin të gjitha kanalet kombëtare falas. Ruajtja në normë e niveleve të kolesterolit është e vështirë për të arritur. Për të parandaluar vlerat të larta dhe efektet të dëmshme të kolesterolit në organizëm, zgjidhni NaturCholest, suplement ushqimor që ndikon në ruajtjen e niveleve normale të kolesterolit dhe funksionit të mëlçisë. NaturCholest gjeneron mirëqenie ditë pas dite. Gjendet në çdo farmaci nga Resi Pharma. Ka një vend afër jush ku mund të gjesh ajrin më të pastër. Ka një vend ku mund të gjesh gjelbërimin më të bukur. Një vend ku natyra dhe qetësia krijojnë një ambient perfekt për ju. Një vend ku ju me të afërmit tuaj të ndjeni ngrohtësinë dhe kënaqësinë e një interieri të papërsëritshëm. Ka një vend ku kuzhina mesdhetare serviret dhe shijohet si askund tjetër. Ky vend është unik. Është Juvenilia Castello. Asnjë e njëjtë me të. Mendo momentet që të ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme. Siguro shëndetin duke filluar nga 15.000 lekë në vit dhe përfito një kontroll shëndetësor të përgjithshëm në vit, kontrole diagnostikuese dhe shpenzime për medikamentet. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër, Sikal Unika Group Austria. Oferta e këndeve nga Best Seller duke filluar nga 369 euro. Modele të ndryshme ofrohen edhe me porosi, me materiale të një cilësie mjaft të lartë.
Kënde me dimensione standarde, multifunksional, të cilët shëndrohen në krevat. Tashmë vin me 20% ulje. Mund të blini edhe me këste, duke filluar nga 17 euro në muaj. Juftojmë për t'i parë nga afër në ekspozita tona në Tiranë te Casa Italia dhe në Vlorë në rrugën transbalkanike. Rezervoni tani në numrat që shikoni në ekran dhe në faqen tonë në Facebook dhe në Instagram. Transport në të gjithë Shqipërinë. Dashur